Unë besoj që forcat opozitare nuk kanë interes, kanë marrëveshje me majorancën për minimizimin e rolit të drejtësisë, sepse majoranca është ajo forcë kryesore që ka 12 vite po bën 12 vite në pushtet, dhe është ajo forcë e cila duhet realisht merren sidën e drejtësisë dhe tetohet nga drejtësia. Unë besoj që klasa politike shqiptare në 21-22 korrik të 2000 në momentin që u votua reforma zgjedhore, kaloi një provë shumë të madhe historike sepse kaloi me 120 vota. Problemi i reformës zgjedhore ka të bëjë me faktin, drejtësisë. Problemi i reformës në drejtësi ka të bëjë me faktin e kapjes mbrapa sistemit nga Edi Rama, i cili e zgjodhi prokurorin e përkohshëm atkoh me 69 vota. Pra në kundërshtim me kushtetutën. Që artazin e kemi të bëjmë me një sistem drejtësie që kërkohet të dirigjohet nga Edi Rama. Në gjykimin tim brenda SPAK-ut, pra strukturës së posaçme kundër krimit të korrupsionit, ka prokuror të ndershëm që duan të luftojnë krimin organizuar, ashtu si kundër ka dhe prokuror të cilët mund të jenë pjesë e një, një flirti me majorancën. Por në këto kushte ku ne ndodhemi, është përgjegjësia e SPAK të ngrihet në nivelin e përshtatshmërisë së qytetarëve të këtij vendi për të treguar që vërtet qytetarët kanë besim dhe kërkojnë një sistem drejtësie të pavarur. Po ti referohemi çështës së fundit të bashkisë së Tiranës, sigurisht gjykimin tim ka një avancim pozitiv sepse të arrestohen drejtorët brenda një institucioni është një lajm i mirë, kur ato janë kapur tani më edhe publikisht ne pam se çfarë afere ka, por vendosja e drejtësisë dhe fitimi besueshmërisë së drejtësisë në opinion publik dhe në popull dhe shkuret tek e vërteta shkon me kryetarin e bashkisë Tiranës, i cili është i përfshirë drejt për drejt inkineratori, i cili ka pas dënim të plot për sa i përket veprimtarisë së drejtorëve të tij. Ndaj them që SPAK është në provë nga opinioni publik dhe i kërkohet ende shumë punë për të shkuar vërtet aty ku qytetarët ndoshta presin një drejtësi të lirë pavarur.